Ajrimi i dhomave është shtuar në formulën e qeverisë gjermane për të luftuar koronavirusin. Në një lajm të shumë pritur nga ekspertët e higjienës së ajrit në vend, që kanë kërkuar që kjo të bëhej zyrtare prej muajsh. Në fakt, ajrosja e dhomave është një lloj fiksimi kombëtar, me shumë gjerman që zakonisht hapin dritaret të paktën 2 herë në ditë, edhe në dimër. Shpesh kërkesa është e përfshirë në një klauzol detyruese në kontratat e qerave, kryesisht për të mbrojtur nga lagështira dhe era e rëndë. Por ndërsa disa njerëz mund të hedhin poshtë metodën, duke e quajtur atë primitive, ajo mund të jetë një nga mënyrat më të pakushtueshme dhe më efektive për të evituar përhapjen e virusit, dhe për këtë insiston Angela Merkel. Kancelaria shpjegon se udhëzimet e qeverisë për të luftuar virusin janë distancim, higjienë dhe mask. Tani atyre ushtohet edhe ajrimi i ambienteve. Ajrimi i rregullt në të gjitha ambientet private dhe publike mund të reduktojë në mënyrë të konsiderueshme rrezikun e infeksionit, shpjegohet në rekomandimet e qeverisë. Ajrimi sipas ekspertëve të higjienës së ajrit do të thotë hapja e një dritareje në mëngjes dhe në mbrëmje për të paktën 5 minuta, në mënyrë që të lejohet qarkullimi i ajrit. Akoma më efikas sipas ekspertëve është ajrimi përmes hapjes së disa dritareve në një shtëpi apo apartament, në mënyrë që të krijohen korrente që do të nxjerrin jashtë ajrin e ndënjur dhe të fusin brenda ajrin e pastër.